Si hipi në varkë, Jezu i kaloi në bregun tjetër dhe erdi në qytetin e vetë. Atëherë i sollën një të paralizuar, të shtrirë në një vig. Kur pa besimin e tyre, Jezu i tha të paralizuarit: "Merë zemër, biri im, të janë falur mëkatet." Disa nga skribët thanë me vete: "Ky po fyen Perëndin." Meqense Jezu i njihte mendimet e tyre, u tha: "Pse keni këto mendime të këqija në zemrat tuaja? Çfarë është më lehtë të thuash: të janë falur mëkatet, apo të thuash: ngriu dhe ec? Mirpo, që ta dini se biri i njeriut ka pushtetin të falë mëkatet mbi tokë," i tha të paralizuarit: "Ngriu, merë vigun e shko në shtëpi." Ai u ngrit e shkoi në shtëpi. Kur pan këtë gjë, turmat i zuri frika dhe përlëvduan Perëndin, që u kishte dhënë njerëzve një pushtet kaq të madh. Si u largua prej andej, Jezu i pa një njeri që rrinte ulur në bankën e tagrave dhe që quhej Mate. Jezu i tha: "Më ndiq." Ai u ngrit dhe i shkoi pas. Ndërsa ishin ulur për të ngrënë në shtëpinë e Mateut, erdhën shumë tagrambledhës e mëkatar, që ulën në tryezë me Jezuin dhe me dishepujt e tij. Kur pan këtë gjë, fariseit u than dishepujve: "Përse mësuesi juaj ha me tagrambledhës e me mëkatar?" Por kur e dëgjoi këtë, Jezu i tha: "Nuk janë të shëndoshët ata që kanë nevojë për mjekun, por të sëmurët. Shkoni e mësoni çfarë do të thotë: dua mëshirë edhe jo flijime. Unë nuk kam ardhur të thërras të drejtët, por mëkatarët." Atëherë ju afruan dishepujt e Gjonit dhe i thanë: "Përse ne dhe farisejnë të agjërojmë shumë, ndërsa dishepujt e tu nuk agjërojnë?" Jezu ju tha: "A mund të mbajnë zi dasmorët kur dhëndri është me ta? Por do të vi dita, kur do të arrëmbejnë dhëndrin, e atëherë do të agjërojnë. Askush nuk vë një arnë për një copë të re në një robë të vjetër, sepse arna e grisë robën dhe grisja bëhet më e madhe. Askush nuk hedh verë të re në kacek të vjetër, se kacekët qahen, vera derdhet, e kështu humbasin edhe kacekët. Prandaj vera e re hidhet në kacek të rinj, e kështu ruhen që të dyja." Ndërsa Jezu i po fliste me ta, ju afrua një kryetar sinagoge që i ra në gjunje dhe i tha: "Sa po më vdiq vajza, por eja, vëri duart mbi të, edhe ajo do të jetoj." Jezu i ungrit e shkoi pas tij bashkë me dishepujt. Dhe ja, një grua që vuante nga hemorragjia prej 12 vjetësh, ju afrua nga pas dhe i preku cepin e mantelit, sepse thoshte me vete: "Si kur ti prek vetëm mantelin, do të shpëtoj." Jezu i u këthyë, e pa edhe i tha: "Merë zemër, bia ime, besimi ytë të shpëtoj." Dhe që nga i qast, ajo grua u shërua. Kur arriti të shtëpia e kryetarit të sinagogës dhe pa fyoltarët e turmën e zhurmshme, Jezu i tha: "Largohuni, se vajza nuk ka vdekur, por po fle." Por ata e përqeshën. Kur e nxorën turmën për jashta, ai hyri, e mori vajzën për dore dhe ajo u ngrit. Lajmi për këtë mrekulli u përhap në mbar krahinën. Kur Jezu i u largua që andej,
i shkuan pas dy të verbër që thërristin. Ki mëshirë për ne, biri Davidit. Si arritën në shtëpi, të verbrit ju afruan dhe Jezu ju tha, a besoni se mund të bëj këtë gjë? Ata i than, po, Zot. Atëherë ai u preku syt dhe u tha, u bëft si pas besimit tuaj, dhe atyre ju hapën syt. Jezu i urdhëroi, kini kujdes, se mos e merr vesh njëri. Por ata sa po dolën, e përhapën lajmin në mbar krahinën. Ndërsa po dilnin, i sollën një shurtme mec që ishte pushtuar nga djalli. Kur u dëbua djalli, shurtme mec i foli, dhe turmat u mrekulluan e thanë, nuk është parë asnjëherë një gjë e tillë në Izrael. Por farizejt thanë, ai i dëbon djajt me fuqinë e kryetarit të djajve. Jezu i përshkoi të gjitha qytetet dhe fshatrat, duke mësuar njerëzit në sinagogat e tyre, duke predikuar ungjillin e mbretërisë dhe duke shëruar çdo sëmundje e lëngat. Kur pa turmat, ju dhimbën, sepse ishin të lodhura dhe të braktisura, si delet pa bari. Atëherë u tha dishepujve, të korrat janë të mëdha, por punëtor ka pak. Lutuni Zotit të korrave, të dërgoj punëtor në të korrat e veta.